E ndava hidhërimin e dashur me ty sot. Shoqe vjetër s'më kundërshton as pak. Do desha mërzin të mposhja me një gotë, por me ty mendimin e kam më të sakt. Cigare vjetër që duar mi zverdhe, mu shkrit mi nxive dhe jetën më preve, pranë të pata dhe kur s'më trathtove, i laqimi vetëm që zemrë që të sove. Të pata shoqe më hëngre me të pabes, arsye vetë me që panga pak po vdes. U deshëm shumë, dhe kur nuk undam, që në fëmiri kur gënjeja babam. Më kushtove shumë një jetët të tërë, me ty gjithmonë shpirtim do të flërë. Malkuar kushtë të shpiku, malkuar kushtë të nxori, me ty më je malkuar, mu dojqë kraharori.